zemra ime, mëhi zvar në përkujtime, e qapitem nga dalur në përna. Ku janë ëndra, ku je ti? Ku janë ëndra, ku je ti? Ku u tretë na ta sy? Ku shkrihej qeli, a i bal ku thyhej djeli, pse s'me thehesh mua sote si dikur, se ëndër të vet me ty dhe ka, tash pa ty e humbur unë jam, se jeta shkoj atë dit kur për gjithmonë, e ka qle do të harroje rrugën tonë, ku së bashku ne shetisni me flisni për dashuri, ku së pari zemra njohu lumturi, se andrat të vet me ty. Mi mrama dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe të juajin në Adon. Mi mrama gjithve! Mi mrama! Më të vdekja si në festivalin e këngës Radio Televizionit Shqiptar në skenën e madhe. Palatë të kërgjusëve! Po ti e fe! E fe kjo në kjerë ka e vjetër, ke të uqavë! O ti ku të kënojsh në festival! Mi mrama të gjithve, mi mrama Kosovë, mi mrama Shqiptar, ku dhe që të jemi e nga dhe që të jemi. Ja ku jemi bashkë, jemi këtu në sheshën e fjallës e mirë, e këngës së bukur në Odeon, në Radio Televizionin 21. E do të kemi dhe sot shumë qëka të bukur, dhe këto ditë të bukura, sigurisht gjithmonë duke i urua agjerim të lehtë atyre që agjerojnë, duke na urua dhe neve që ju ndihmojmë, a kështu të utë? Qashtë? Absolutisht, e? Jemi këtu bashkë, do të kemi këngë, humore, debate, shumë gjëra të bukura. Bire, kemi pas një paralajmërim të mirë me këngën rock, sepse do të kemi një mysafir tepër të veçantë thjesht nga bota e rockut, e muzikës, e etnomuzikës shqiptare. Si do që tjetë, kënaqen e me ne me spektaklin tuaj, do të mundohemi që edhe këtë të shtunë, të diel, të sjellim tek ju, argëtimin, gazin, në mënyrë që për një moment të harroni çdo gjë tjetër dhe ta kaloni vetëm me buzëqeshje. Si që dini, gjithmonë jemi këtu bashkë, jemi duke falenderu punës së një armate të tërë që e përbëjnë, jo vetëm ta që i shifni në skenë, po dhe ta që në prapa kuintave, spektatorit e telespektatorit tonë, por edhe atyre që janë bashkë autorë me ne, ata që janë supporti një fuqishëm, mështetja ju në mirë, sponsorit tanë. E, duke filluar nga ata që pëndërtojnë një qytet në qytet, këtu afër qendrës e Prishtinës, me standardet më të larta botërore, park, rezidencë, realizuar nga Berisha Grup Prishtinë. Tash,
Me duart e arta, për çdo javë, për kujdeset, për grimin, ondullimin ton, ajo që quhet... Agonita! Agonita Sogojeva! Agonita, falinderit shumë, e gjenja në pishtosot, Agonita e... Absolutisht, tani më një specialiste rall, emë i madh, po vjen vera, po vjen dasmat, mbrëmjet, koncertet e shumë qka. Hej, nëse vazhdoj me full, edhe me vazhdu prap me thonë, pa humbur ko, na të hup ko, buja ka buja, kamet mytë gërë, mua jo, jenë Rahim Shtruja! Gjithere me të shpejtë, na më njësejrë dhe. Mësë më mërë që në të furën vranjetë që këna pas të një. Ishtë ja soki smëj për e prejkë durën. Jo, jo në realitet, ti edhe Miria veç dilni edhe në dyon dy shtylla. Gjyra e verë, bashkë bëhë një pjesë e kësaj... e këti amfiteatë. Dhe në të nëve se kravotën e verë. A, mirë e ki! A, që të të vetër? Oj, Miri, mimrama. Mimrama dhe juve. Falemderit se jena shtu për një këshere. Jeni shtu? Jena shtu për një këshere. Hajde urime, urime! Atë kujtuet e ka nga që këneshe. Cëla? Apo ma kënëm për këshere që jena shtu. A që jeni shtu? Po jena shtu për një këshere. O, më kalin son të një djallë, lume, lume, sa gëzimi madhë. Kalu shpi, kalu ma halë, se më kalin son të një djallë. O, o, kusherin, o. Këtë kongë, ne këna ngu para 35 vjetë në familjen tërë. Qështë e keni ngu këtë kongë para 35 vjetë, unë e vërtetë e këmë po para do viteve, po para 35 vjetëve, ja. Po këj kusherini junë, ka lindë, u rritë, u shkollu, u martu. E qështë i nishtu ju ta? Se ta që i nishtu me këtë kusherin. I nishtu me qëto, apo? Se këna ditë që e kena këtë kusherin. Pse, që ka këndodhë? Se këna ditë. Pse, që ka këndodhë? Si ju pat martuve që te mitë që pat mitë. A beson në nëjë? Që shtu shkanë kja punë? Kër u pat martu në fillim, ju se ka silë gruja në gjishtë. Ha? Gruja e muaj ki gjishtin vetë. Fa? A ju silë kësi në rullet. Ja! Emërë. Qysh ishin burrat, këna menu që burrat jenë të fortë, mlaj, kur dalin. Qysh i zbut, femna? Ha, veç e prik. Se di, unë se kom provu e. Ani se më në kryr, o. Zhak, shkon, grejt. Unë se kom provu, zdi. Jo, jo, shpati. Asune, jo, shpati. Heci, jo, e. O, ne em. Urna. Edhe i thira ndolë që të kusherinin, me nonën e vetë edhe me grunë e vetë. E, pse vesh me nonën, as kështë e baba, që ka u bu? Jo, baba se ka. Vesh nonën. A, mirë, na fa. Edhe grunë, vesh nga e. Grunë e vetë, thira, O, sa e mërë të bukur Shqiponi? Se ka umre emë një Shqiponje? Po qysh? Na i thëjnë Shqiponje. Po? Se ka fytin edhe laçkën të madhe. Ha! Me patin e për salam e shle. Lapa. Edhe ja këna pas gjitë emë një ati grusë të kësherinit Shqiponje. Po, pëse, a ku emër tjetëra? Ramize. A Ramize? Po, për bolë. Vere se thirin Ize ma shkot. A Ize? Edhe na emër në rrëve. O, i ka dy djemë si drita. Vesh zotit që ka dit mja fojë. O, qëfar talin, tja i vëgli 8 vjetë. Ulli më hongër buk. Babe, kur është mosha ideale, tha mu martuone? Gjoli, para më të qëfar talin ti. Ky kusha i meqëm. Ha? Tha, duhet babit mu shkollu, me kry fakultetin, dush me him pun, tani martuosh. Kol ka këtësye e Shqiponja. Ha, jo, djali jem, se ki babën në renë me të martu me një zeshkane. Ja! Para me të e dike për kushin, a këtë ke fjallë në si vjerës. Dhe thash, oj ti gruja kusherinë, më s'falë se pali dhe thash me a këtë fjallë në si vjerës. Fa. Tha, kërë këtë ka vjera. Vjerën falë, ta këtheva fjallën, gabova, ta shetu tje punina keqë, nuk kam nevoj me ta këtë fjallën, pa pa ta këthej djallin. Ha! A besën i ala pa puqët ndirë. Vi që ka këtu kështu i ala ndirë dhe shkoj. Vazhdoj e jo, ka menu që ka vazhdoj e lumë tërë. Shqiponja. Shqiponja krak. Kina përkina kina kështu velesh. Edhe në regull është, tash i shirë, edhe kështu edhe kështu. A po, a? Her nona e rjati, pëdën, ti i shirë. Po, po, po. Edhe na im, tash, ku me ndosën me thirë kushën në shpe. Pse? Jo në shpe, për me thirë ndorkë. A Ku? Ku marru me tonë urime se këm bledhë pikadër. A, ke bledhë pikadër, urime. E bledhë pikadër për gru. Pse, për gru? Me gjua? Jo, me gjua. Jo, ishala. Jo, jo. Po? Se cilin restoran, ja këm qitë të numrat. A, të numrat, po?
Tash grua kum thirr kusherinin sonte ndork. Po. Kutja qëllësh, në cilin restoran kena me shku? Edhe? Tash jam të shku ndork na jem. Ani, në cilin restoran ndro? Mas fregere feri, ti ka qëllësh. Se? A te i ro? Mas fregere feri.